pandemisë të karantinimit që kam qenë, kam pështu me një serial, dy seriali kom pa, edhe me të ndrejtë nga kanë kalu kohën shumë shpejt. Po tash e erdhëm një periudhë që as film nuk kam kona më pa. Veç ngoj pak lajmet edhe dëgjoj muzikë edhe bisedë me familjen. Do të thon humbi, do të thon ato ditë thash wow, shoqyr Zotit, shpëtova thash që e gjeta veten në serial. Isha 7-8 seri. Do të thon ka 45 minuta. Shkoj kënata, dita shkoj këtu. E kom pa Prison. Okay, Prison Break. Prison Break edhe pjesën e dytë të kësaj që dul kjo Casa de Papel. Edhe kum pa një film që e kanë realizu me disa aktor shqiptar, serb, nuk e di, e keni pa një film që përshkruan krimin e organizuar në Ballkan përgjithësi. Nuk e pas kam. Lun me Mensur Safçiu edhe disa aktor të tjerë të Kosovës, lun në Gresa Palaska, dhe ka qenë... Film i mirë. I mirë, po. Po, këmë pa vequnë, se sërbisht. Këta shpisë se kanë pasës se di në gjuën, nuk ka qenë me titra. Pa titra, s'na veç mundë me këqyrë që atë... Pa e kuptu.